Ramush Haradinaj e Shpendameti zyrtarizuan koalicionin parazgjedhor AK-PSD. Dy liderët politik marrveshjen e nënshkruan sot pasdite. AK e PSD do të garojnë me program të përbashkët politik, ndërsa bartës i listës do të jetë Ramush Haradinaj i pasuar nga Shpendameti. Pas nënshkrimit të marrveshjes me PSD-n, Haradinaj ka thënë se është i hapur për bashkëpunim edhe me Nismën dhe AK-rën. Pas vendimit e këshillit drejtues të AK-s dhe PSD-s, udhëhecit e këtyre dy partive, Ramush Haradinaj dhe Shpendameti, kanë zgjedhur zyrat të PSD-s për nënshkrimin e koalicionit parazgjedhor. Kryetari i PSD-s Shpendameti bërit e ditur se bartës i listës është kryetari i AK-s Ramush Haradinaj. Tashmë e dini që Partia Socialdemokrate lufton për pagën minimale, lufton për të drejtat e punëtorëve, të cilat kërkesi kemi vendosur në çfarë do bashkëpunimi potencial që ne mund të kemi me subjekte tjera, në këtë rast me Aleancën për Armërinë e Kosovës. Dhe po ashtu e kemi pasur si një prej kërkesave kryesore intensifikimin e luftës kundër korrupsionit dhe nepotizmit në institucionet tona. Jemi dakorduar që ne të garojmë një listë dhe bartësi kësaj liste do të jetë kandidati i Aleancës për Armërinë e Kosovës. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj e quajti koalicion të fitores. Partneriteti i yjet është i opcionin e fitueshëm. Pra fitueshëm do zgjedhë. Mendoj që kjo tregon që në Kosovë ka shpresë, kjo që ka ndodhur sot. Kosovë ka pjekuri politike, pra. Për të thënë kjo dita sotit është një tregus për poshtë faktit që Kosova ka një demokraci të qëndrueshme. Ka ndodhur dorëheqja e kujtaj qeverisë dhe qeveriste po shkojmë zgjedhje, po shërbohet parlamenti në mënyrën që po shpërbohet. Mendoj që edhe me ditën e sot e forcojmë Kosovën, e forcojmë nën, e shpresën e njerëzve, po edhe të partnerët ndërkombëtarë. Haradinaj e Ahmeti paralajmëruan se në ditët në vazhdim do të prezantojnë edhe listën e kandidatëve për deputet. Negocimi më i lehtë ka qenë për vendin në listë. Më të rëgut rejtën, PSD do t'i zbulohem edhe ato me kope, saj që qdo gjë do t'jetë publike, në aleni pak kohë që t'i prezentojmë, por kemi më shumë kandidat në listë se se cili subjekt që ka deputet sot guvendin e Kosovës. Kryetarët e dy partive në koalicion thanë se janë në bisedime për marveshje edhe me Nismën dhe AK-rën, por si pas tyre nuk synojnë edhe një koalicion PAN. Jemi të hapur për bashkëpunim me Nismën, me AK-rën, me do parti që edhe kemi një komunikim, ndërshirë, nuk synojnë PAN 2 a PAN 3. AK-ja dhe PSD-ja kanë një qëndrim edhe saj përket taksës, mos pezullimin e saj. Sepse mendojmë që ka pas arsye për taksën, ne mendojmë që ato arsye nuk janë largu. Por a kanë ndryshuar qëndrim zyrtarët e PSD-s që kohë më parë e quanin AK-n e Ramush Haradinajt si partia e haraqit? Pas asoj deklarate ka ndodhë dhe Vlani dhe Vani dhe gjithë që kjo pyetje i bëhet edhe më liqës, u mendoj që ka kalu shumë kohë nga ato deklarata, mendoj që jemi pjekë edhe më shumë se edhe si subjekte politike, kemë vazhdu me diskutu, ka natyresh pika që nuk pajtohemi, por që definitivisht nuk lidhen me ato deklarata. Po të pajtoheshim në çdo pikë, do të ishim një subjekt. Nuk jemi një subjekt, po bëjmë koalicion, po e them që t'i sjellim Kosovës diçka të re. Edhe kemi kredit për mushafra, se me realizushtin e venit e me pas për kajen që ka ndohë ashtu, ka qenë diçka e mrekullueshme. Ndërkaq kryetari i AK-s Ramush Haradinaj ka paralajmëruar se nesër do të zhvilloj takim me kryetarin e Nismës Socialdemokrate Fatmir Limaj. Para se të zyrtarizoj koalicioni AK-PSD, kryetari i PSD-s Shpend Ameti u takua me kreun e LDK-s Isa Mustafa. Në LDK sot ishte edhe kryetari Nismës Fatmir Limaj, ndërkaq ftesës së Mustafës nuk e është përgjigjur kreu i AK-s Ramush Haradinaj. Tre ditë para seancës për shpërndarjen e kuvendit janë shpeshtuar takimet në mes të partive politike në vend. Kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa priti sot në takim kreun e Partisë Socialdemokrate dhe Nismës Socialdemokrate. I pari i PSD-s Shpend Ameti pas këtij takimi tha se ishte një bisedë pozitive në frym të bashkëpunimit. I pyetur për një koalicion të mundshëm me LDK-n, ai tha se do të mund ta diskutojnë në vazhdim. Ishte takim goxha pozitiv në frym të bashkëpunimit. Dhe mendoj se po hapet rruga për një bashkëpunim më thelbësor në mes të PSD-s dhe LDK-s. Po nuk e di, tash besoj se do të diskutojmë. Lidha Demokratike e Kosovës është më interesuar që të shkojë vetë në zgjedhje. Natyrisht, varësisht për rrethanave tjera që i kanë thonë edhe vetë, që nëse krijohet
një mundësi apo diçka e partive të noja koalicion, atër edhe këta ish do të shqyrtojnë seriosisht këto çështje. Ndërsa kreu i Nisme Socialdemokrate Fatmir Lima i pas takimit me kryetarin e LDK-s Isa Mustafa, tha se Kosovës i duhet qeveri e cila kryen pun. Shtoj se pas përfundimit të diskutimeve me të gjitha partit politike do të vendosin për koalicione. Ne kemi kontakt dhe takimit të vazhdushme që trajtojmë varsisht për zhvillimeve në vend. Sa di shtemi që dhe me pa para pregaditjet për mjela mundësi vendit me shumë zgjedhje, si që dhe në minisë e dytin ku vendit mblidhet dhe jemi të bajtuar që deputetet votojnë për shpërbërjen e parlamentit për të vëmë si vendin me shumë zgjedhje. Kosovë dhe i dohet një qeverisë e cila krynë punë dhe jo fjallë. Nisë ma shkanë e vlesën këtu dhe dy gjëra. Para interesin vetë partijak dhe dyta është procesi zgjedhore është vetëm një fazë. Faza dy të shumë rëndësishme se çfarë qeveri e komponohet dhe sa është e përgjeshme për mikry punë për cilat merë obligim mikry. I pyetur për mundësinë e takimit me kreun e LDK-s Isa Mustafa, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj tha se ka punë të tjera për të bërë. Ta që me nxani, ju po e shihni edhe unë, jam me detyra me punë plot, nuk kam gjë kundër me taku, çdo ken, po me gjatë mund të mikry këto punë që i kry. Kryetari i LDK-s Isa Mustafa ditë më parë ftoi në takim edhe kryetarin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Alternativa është në prag të arritjes së marrëveshjes për koalicion para zgjedhor me vetëvendosjen. Këtë e ka konfirmuar kryetarja e kësaj partie Mimoza Kusari Lila. Ajo thotë se partitë opozitare duhet ta formojnë qeverinë e re. Ndjekim intervistën me zonjën Kusari Lila. Zonja Kusari Lila, si do të veproni në seancën 22 gushtit kërë shpëndarin e kuvendit? Do të votoni për apo? Po, seanca 22 gushtit e ka dy pika të rendit të ditës, njëra për cilave, do më thënë e fundit, të tjetë edhe akti përfundimtar i kësaj legislature, shpëndarja e kuvendit të Republikës e Kosovës, legislatura 6, konsideroj që është evonuar për arsye se prej momentit të dorheqjes kryeministrit në largim, zotit Haradinaj, vetëm është dashur të ndërmire në hapa shumë të qartë në raport me përcaktimin e datës zgjedhjeve dhe agenden për ato zgjedhje. Me gjithat, tashmë vetëm është afruar, jemi në javën vendimtare të kësaj seancë të kuvendit dhe ashtu si kur janë deklaruar deputet të tjerë edhe alternativa ka qenë shumë maherët për përcaktim të datës zgjedhjeve dhe natyrisht në bajtje të zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Jo për arsyet për cilat ka dhënë kryeministri dorëheqje, por për arsyet tjera cilat lidhen drejt për drejt me qeverisjen prej ditës parë ose edhe para formimit të panqeverisë. Po, sigurisht keni filluar tashmë përgatitjet për zgjedhje të parakohshme apo për koalicione parazgjedhore, keni menduar këtë pjesë? Po, keni diskutime me ndonjë parti politikë? Sikur gjitha subjekte tjera, një vendimi gjykatës kushtetuese ka bërë një them, ka vendosur një praktikë e cila i bën parti të mendojnë se si hynë zgjedhje dhe si do të dalin pas zgjedhjeve në raport me kujt i takon mandati për të formuar qeverinë. Alternativa dhe organet e saj, në veçanti DEGT, kanë pasur edhe diskutime më zgjeruara, por natyrisht edhe trajtim të mundësisë bashkëpunimit me parti tjera, me partin cilën deri më tash konkretisht kemi pasur diskutime, është lëvizja vetëvendosje, me cilën kemi ardhur deri në pikën e diskutimit të një draft marrëveshje të bashkëpunimit, e cila nuk është e konkretizuar, por besojmë se mund të konkretizohet në ditët në vijim, ndoshta edhe para seancës së 22 gushtit. Po, të ndalemi pak edhe tek ftesat e LDK-s, tashmë kanë filluar takimet, ju ka dërguar ftesë AK-s, PSD-s, Nismes, si i komentoni këto takime fillimisht? Me logjikën e asaj se si është qeverisë deri më tash, të kërkohet zgjidhje e re nga ata që e kanë shkaktuar këtë situatë, veçanti për partitë që kanë qenë pjesë e panë qeverisë, është pak jo e logjikshme. Për shembull, në këtë rast është si Partia Demokratike e Kosovës, po ashtu edhe Alianca dhe Nisma, të cilat kanë qeverisë. Dhe tash fajet ato në anën tjetër mund të kenë peshorën e vetë në cilin kujtja hedhin fajin për çka. Por ne dim se për gati 2 vite Kosova është keq menaxhu, është zhvat, është keq qeverisë. Janë vendosur standarde dhe praktika me të vërtetë ndoshta më të këqija deri më tash që i kemi pa. Kemi pa një keq përdorim të parasë publike në masën enorme, e cila tashmë ka ardhur në një arrogancë të
ish pushtetit tash që as nuk e ka fsheh. Prandaj në çfarë do matematike, cili do prej këtyre subjekteve që kanë qenë pjesë e panqeverisë, konsiderohet se mund të bëjë zgjidhje për qeverisjen e ardhshme që duhet të jetë konsideroj progresive me vendime dhe një agendë reformatore është jo e logjikshme. Të njëjtit që janë pjesë e problemit nuk mund të jenë edhe pjesë e zgjidhjes. A keni marrën një ftesë nga LDK-ja dhe nëse do të merrni do të pranoni që të takoheni apo për lidhjen në ndonjë koalicioni nëse do të ofrohej? Nga LDK-ja nuk ka marrë ftesë, nëse do të pranoja natyrisht për arsye se Lidhja Demokratike e Kosovës ka qenë pjesë e opozitës, ne përkundrejt dallimeve që mund t'i kemi për disa çështje që kanë të bëjnë me menaxhimin e partisë, domethënë edhe ose marrveshjen tonë të përbashkët të koalicionit, ne si në aktivitetin politik opozitar kemi qenë gjithmonë të koordinuar gjatë këtyre dy viteve, gati dy vite, edhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës, edhe me Lëvizjen Vetëvendosje. Cili është parashikimi ju të themi kështu për qeverinë e ardhshme? Cilat parti mendoni se do të formojnë qeverinë e ardhshme të ri? Me logjik do duhet të ishte opozita e sotme të jetë qeveria nesër e ardhshme. Do më tha nuk do duhet të kishte kombinime me partite sotme që kanë qenë diri sot në pushtet. Për arsye të cilat i cejka ma heret. Tasha do të arrije deri të kjo marveshje, pastaj po hynë edhe diskutimet për qështjet programore, por naturisht edhe ndarjen e posteve, që unë konsideroj bashkë me alternativen, asë njerë nuk kemi vëmë për para. Ne nuk e kemi pas asë marveshjen me Lidhjen Demokratike, por nuk do të kemi asë kërkes me Lëvizjen Vetëvendosje në rasarim të finalizoj marveshjen që pozicionet për emër të jenë të definuara në kuptimin që ose këtë pozit, ose fare nuk e nënshkruaj marveshjen, përshkak se lidhja emrave dhe pozitave me kokëforci ka sillë Kosovën këtë pikë, vite me radhë, historikisht, përshkak se një person nuk ka dashur lëshoj një pozit kryeministit ose presidentit, kemi ardhë në situatat vazhdushme, cilat pastaj është dashur të akomodohen të tjerët në pozita tjera. Kosova ka nevoj për një agendë reformiste, ka nevoj për heqje të emrave të përveçëm dhe diskutim më tepër të parimeve dhe politikave të cilat do t'jenë të përgjithshme dhe të mbrojnë interesat e gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës. Por si duket një politikë ngjashme po ndodh, pasi të gjitha partitë pothuajse të gjitha kanë deklaruar se postin e kryeministrit do ta marrin, secila për sipër. Alternativa, si e parashek këtë pjesë, domethënë a e sheni veten si kryeministre në të ardhmen, nëse do të ketë ndonjë koalicion, ndonjë marrëveshje politike kështu. Alternativa lidhet gjithmonë me parimin dhe programin. Mund të thotë dikush se kjo nuk është çështje e politikës kosovare ose është diçka e cila i takon të ardhmes. Ne insistojmë që gjithmonë të jenë parimet dhe politikat ato të cilat e përcaktojnë një koalicion të ardhshëm qeverisës. Do me thënë të jenë të sakta dhe të qarta, se nuk duhet këtë kompromise për akomodime individuale. Nuk flasun për pozitën time ose për pozitën e antarve të kryesisë ose tjerve në alternativë, flas për atë se çfarë i duhet Kosovës. Ne gjithë jemi të zavendësueshëm. Do me thënë nëse dikush mendon se është i pazavendësueshëm, nga bën rënd. A është një vetën ju si alternativë në qeverinë e re, zonja Kusani? Në rast se jemi në një koalicion fitues, po e shohim, por jo me çdo kusht. Në qoftë se jemi në koalicion? Jo me çdo kusht. Jo, në alternativa ka pas ofertën edhe nga panqeveria për dy vota që i kemi pasur aso kohe, ish kryeministri, ende pa u bë kryeministra atëherë, na pa të ftu dhe pa të ofru kogja poste ministrore, si që dim, ka qenë shumë gjeneroz me ofrim, s'ka qenë me rancia e në dy deputet apo tre deputet, postet ministrore janë ofru, por i kemi refuzu. Pra ndaj, nuk e kemi problem të refuzojmë prap, do më thënë nuk bëjmë tregtim të votës në shkëmbim të parimeve, që ndrojmë mbi atës se duhet domos dëshmërisht një ndryshim thelpsor i qeverisjes në Kosovë, nga ajo se qëfar kemi pasur, dhe për atë do të angazhohemi maksimalisht në fushatën zgjedhore. Kjo i bie që përfundimisht alternativa po i refuzon partitë të cilat kanë qenë në qeverisë, që është PDK-n, AK-n dhe Nisme. Ne në fakt nuk kemi ofertë nga ato dhe asnjë ofertë nga ata. Ne konsiderojmë që këto parti për diri sa kanë qenë pjesë e problemit dhe thellimit të krizës në Kosovë në masë kaq eklatante nuk mund të jenë asë si pjesë zgjidhjes së problemit të Kosovës. Në vazhdim pason një përmbledhje e informacioneve të tjera. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli ka thënë se falnismave antikorrupsion të ndërmarra nga Ministria e Shëndetësisë kanë garantuar çmime të njëjta në çdo banatore, duke i kursyer qytetarëve së paku 10 milionë euro. Vendosmëria ime dhe PDK-s për të luftuar seriozisht korrupsionin ndëshmohet më së miri me punën e bërë në Ministrinë e Shëndetësisë. Falnismave antikorrupsion të ndërmarra nga kjo ministri, ne kemi garantuar çmime të njëjta në çdo banatore, duke i kursyer qytetarëve së paku 10 milionë euro.
po ashtu kemi shmangur abuzimet me barna që blihen nga spitalet, duke shpenzuar 6 milion euro më pak. Me këto para që kemi kursyer, ne kemi investuar në pajisje moderne, ambiente cilësore dhe kushte bashkohore për pacientët tanë. Mbetet ende dhe shumë për të bërë, por është sigurt që jemi në rrugën e duhur, ka shkruar Veseli. Një kontingent i forcës së sigurisë së Kosovës i përbër nga 12 pjesëtar që nga 9 gushti është duke marrë pjesë në ushtrimin fushor, zgjidhja e kombinuar 12 në bazën e ushtrisë amerikane për Evropë që gjendet në Republikën Federale të Gjermanisë. Ekipi i FSK-s në këtë ushtrim është duke mbështetur brigadën e parë të blinduar luftarake të divizionit të këmbësorisë në fushën e komunikimit të personelit të operacioneve si dhe në fushën e vëzhgimit dhe kontrollimit të zhvillimit të stërvitjes. Qëllimi i këtij ushtrimi është stërvitja e forcave të caktuara rajonale të Shteteve të Bashkuara të nivelit të brigadës në mbështetje të objektivave të Komandës Evropiane të SBA-ve për bashkëpunim dhe siguri, ndërtimin e gatishmërisë me aleatët dhe partnerët e NATO-s. Paracaktimit të datës së zgjedhjeve të parakoshme në partitë politike kanë filluar aderimet e reja. Në një konferencë për media, kryetari Nismës Socialdemokrate Fatmir Limaj njoftoi se drejtori i Unionit të Bizneseve Shqiptaro-Gjermane Bekim Brestovci i është bashkuar partisë së tij. Limaj tha se fal angazhimit të Bekimit dhe mirave të tjerëve, Kosova është çliruar. Ndërsa pjestari i ri i Nismës, Bekim Brestovci, tha se do t'i shërbeja dheut gjdoher, dirësa shtoi se vendi ka nevoj për zhvillim ekonomik. Ashtu si që ishte paralajmruar punëtorët e aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari, mbajtën grevën një orëshe. Greva e punëtorëve krijoi tollovi të mëdha dhe vonesa disa orëshe në aeroport. Punëtorët e aeroportit përmes kësaj greve kërkuan kompenzim dhe benefite tjera për rrezikshmërinë, eliminimin e dallimeve në paga, pagesë të përvojës së punës, orë të punës gjatë vikendeve të paguan sipas ligjit të punës dhe pagesën e shujtjes. Kryetari i Sindikatës së Pavarur të Aeroportit Ndërkombëtar të Prishtinës Sadem Jashari Bashkim Latifi, duke quajtur të suksesshme greven e sotme, i ka quajtur normale dhe të llovite shkaktuara në aeroport. Gjendja erdhi ku erdhi, deri te greva, greva u mbajt një orëshe dhe ne konsiderojmë se është shumë e suksesshme ka qenë, mesazhi jun ka shku në vend. Besoj që menaxhmenti duhet ta kuptojë këtë mesazh që i kem dhënë sot, që të reflektojnë që nesër mos të ketë ndërprerje dy orëshe. Po është kohë normale ajo, sepse kanë qenë të gjithë punëtorët në greve, me përjashtim të menaxhmentit, dhe menaxhmenti me këtë fuqinë vetë u mundu vetë të punoj fizikisht, vetë të punoj në punë që nuk i takojnë, dhe ajo është kohë normale që do të ketë të lëvina dhe vonesa. Të lëvinë shkaktuar dhe vonesat e shumë të në fluturime i ka rësuetuar zëdhënësja aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës Valentina Gara. Ne kemi paralajmëruar se nuk do të ketë ndikim në fluturime. Tollovia e shkaktuar fillimisht është nga fluturimi i cili është paraport realizohet dje, ndërka që është shtuar sot. Po ashtu edhe pse ka pasur grevë, ne kemi punuar me kapacitetet të plota, apo i kemi pasur të gjithë punonjësit në dispozicion për të kryer shërbimet e fluturimeve, mirë po dikush ilegalisht e ka ndërprer shiritin e valigjeve. Kështu që në këtë mënyrë edhe ka penguar fluturimet. Edhe në ditët në vijim, edhe përkundër grevës, ne jemi mjaft të bindur se gjitha fluturimet do të realizohen, me qenë se sot është blokuar për shkak se dikush, si që thashtë dhe maheret, ilegalisht e ka ndërprej shiritin e valigjeve. Lidhur me akuzat që ka hedhur menaxhimenti aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës për ndërprerjen e shiritit të valigjeve, kryesindikalisti i punëtorëve të aeroportit Bashkim Latifi tha se menaxherët janë munduar që punonjësit t'i detyrojnë të vazhdojnë punën përkundër që kanë qenë në grevë. Po menaxhimenti mos me kënkon më i kfjellët dhe me kënkon më i arsyeshëm nuk e kitlon marrë këtë gjendje, mirë po edhe me kësë sen është po vazhdon ata vozin e vjetër sepse punëtorët nuk kanë dashur punën dhe menaxherat e tyne me dhun kanë dashur të fusin me punu me zërë. Dhe ajo është kohën e ndalume, është edhe ndalume, sepse është e drejtë e si cilit punëtor të jetë grevist. Aj menaxher që është i nivellit shumë tullë, që nuk mund të apërfasaj menaxhmentin heq, njeve e kemi pranua, mirë po kur i kemi kërku autorizim, ka thonë unë që përfasaj vetëm muni për mes i mjellës time. Më të mdhe fosur me gjendjen e kryuar u shprehen u tharët. Të lodhi shumë e madhe, në biletën e kemë pas për dje, e në ora 8. Dje ke marrë tu, kemë prit dhe në ora 12,
nuk përgjigjet kush për neve, biletat i morën ka 700 franga, biletën e kom me Prishtina Rajzen. Prishtina Rajzen, thonë, njëra thonë në prish aeroplani, pasaj këtë prit deri në ora 12, kukush nuk në përgjësi, policia thonë nas jem, menajment s'ka, menajer s'ka, kukush nuk folë me neve, o dështë me dje biletat tjera, sot ko marrë prap, prap që është fartollo vijonsht, thonë jem e ngrevë. Na të pajë, su kemë për grevë, në shkoj të ashtë i pëthoqi, të qeveria, se ne më bashkëtëtorë. A so marrë për neve 20.000 franga, ko marrë për qëtë vend. Sot, mëse pas, shu që jam e ka kontrol dhe në ora 2, unë e me najtu në aeroport. A so marrë, marrë i kofë krejtë shtetit që pa në bonë që shtunë. Kushtë të me tonë, kushtë të me përgjegje, kërpush iqë, shkoj aty, thotë, s'ka përgjegje, shkoj këtu, s'ka përgjegje. Milicia për thërë mu, mos për s'ka, qështë me s'ka në vend. Punëtorët e aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari kanë mbajtur greva dhe protesta edhe javë më parë, ndërsa për nesër kanë paralajmëruar një grevë 2 orëshe e cila do të nisë në orën 8. Kuvendi Komunali Prishtinës anulloi konkursin për dhënjën në shfrytëzim të kioskeve pas akuzave e kundër akuzave se vendimi për hapjen e konkursit është bërë për interesa personale. Përfaqësuesit dhe pronarët e kioskeve para fillimit të seancës kanë protestuar para komunës. Me 28 vota për dhe 11 kundër, Kuvendi Komunali Prishtinës ka anulluar vendimin për konkursin që është hapur për vendosjen e kioskeve. Replika dhe akuzat të shumta u hodhën në mes të asambleistëve të vetëvendosjes LDK-s dhe PDK-s. Akuza në drejtim të drejtorit të planifikimit strategjik dhe zhvillimit të qëndrueshëm në komunën e Prishtinës Genc Bashota ka hedhur ekzona zemi asambleist nga radhët e vetëvendosjes. Por kujt për ngutët ka shumë? Në base drejtorit Genc Bashota, që zbashku me Gazmenda Brashin janë aksioner në Premium Tobacco Group. E ky fundit gjithashtu është pronari një rjetit madh marketesh në vend. Pra tendenca që nga kioskët të përfitojnë 3 rjetet të këtyre marketeve nuk është e rastësishme. Fillimisht shitja e duhanit ndodh jashtëzakonisht shumë në kioskje, prandaj edhe pju duhet një nga 3 lotet të ndara. Por sigurisht edhe në 2 tjerat do ta kenë garantuar promovimin e saj, sepse ndryshe s'mund përzgjidhen fituesit. Duke mos ju përgjigjur akuzave të Azimit, drejtori i planifikimit strategjik dhe zhvillimit të qëndrueshëm në Prishtinë Genc Bashota, tha se shfuqizimi i këtij vendimi është në rregull, por tha se nuk dihet cila është rruga pas kësaj. Unë nuk po e kuptoj. Nëse ju e shfuqizoni këtë ligj, zoti Gashi, këtë vendim, në falni, vendimin e kuvendit në rregull. Ky kuvend është legjitim, ky kuvend e ka pruni një vendim 2017-ën. Ne si komision të emnum pe kuvendit i kena bu kriteret, dhe të kështu e dove procedura. Shefi grupit të asambleistëve të LDK, Sagem Gashi, tha se do t'i përkrajnë këta qytetarë të cilët po kërkojnë të drejtat e tyre. Egzal, më të kesh përdojnë, e me përzije, lidhje pa lidhje, se na vetë i na deklaru me përkra këta qytetarë. Lutna, mos kërë me marë plejena në me qytetarëve. Leutrim rreth kocerin nga radhët e PDK-s tha se publikimi këti konkursi të regon se po bëhet politik dhe pazar me këtë tim. Publikimi i njoftimit për dhënien e kioskeve në shfrytëzim në këtë formë të regon se me këtë tim po bëhet pazar edhe shumë politik. Përfaqësuesi i bizneseve të vogla, Sabedin Hasani, pas seancës tha se ka qenë një arsye shëm anulimi i këtij vendimi nga Kuvendi Komunali Prishtinës. Na presëm që tash e tutje vendimi i ri kur do të merret, më morë parasyshna, jo si kur këtë dhe tash, pasi që udhëtësia aktuale e komunës e Prishtinës ka deklaru se nuk mundet mu bazun këtë legjë, këta vetë veti ju kanë kërku që me hje këtë legjë, se këta vetë kanë deklaru që nas mujna me gjithë ven, apo pik, nen, më mështetë me ju përkla juve. Atëherë asambleistat e kanë po të arsyshme që me rëdzu këtë legjë kompletë. Në shpalljen e re për dhënjën në shfrytëzim të kioskave cila u shfuqizua, komuna kishte vendosur që ato të ja për ofertues të cilet në 3 vjetet e fundit kanë pasur qarkullim prej 5 milion euro. NASA vjen për herë të parë në Kosovë në kuadër të kampit ndërkombëtar për vajzat në teknologjinë informative. NASA për 2 javë sjell eksperimente si në kodim, në dizajnim dhe në projekte të gjithësisë. Në këtë kamp, pjesëmarrëse do të jenë 100 vajza nga Kosova, Shqipëria, Mali i Zi, Maqedonia Veriore, Serbia e SHBA.
Në kam, vajzat nga vendet të ndryshme do të bashkohen me lider të teknologjisë për të mësuar shkencë, teknologji, art, design dhe leadership. Shefi ekzekutiv i korporatës Sfidat e Mijëvjeçarit për Kosovë, Petret Selimi, tha se veçanta e këtij kampi është pjesëmarrja nga vende të ndryshme. Synimi jonë është të krijojmë leadershipin e arshëm tek vajzat dhe tek gra në Kosovë. Ju e dini se tek ne, si në vendet punës, ashtu dhe në arsim, gjinia finuar është nuk ka potencial në njëtë si mashkujt, dhe me këtë kam synuar që thjesht të ashtym pak shkencën, matematikën dhe inxinjerin, edhe në atë pjesën e përshirës gjinore. Pra, të japim mundësi të barabarta për zhvillim personal dhe profesional të gjithëve në Kosovë. Kampi po ashtu ka një rëndësi tjetër, sepse sjell me vërtet emra shumë të mëdha të industrisë amerikane. NASA për herë të parë në Kosovë edhe 2 javë rend eksperimente, projekte, si në kodim, në dizajnim të dronëve, në projekte të gjithësisë, në projekte të ndryshme të energjisë së ripërtrishme. Pra të gjitha këto projekte, të gjitha këto eksperimentime do të bëhen në laboratoret e Universitetit AB. Drejtoresha e kampit Bailey Lawson tha se ky kamp veror për vajzat është një prej eksperiencave më të mira jetësore. Open your minds, open your hearts. Hapni mendjet, zemrat tuaja dhe sfidoni veten që të dilni jashtë zonës së rehatisë. Nëse jeni këtu, vetë se keni bërë hap të madh jashtë zonës suaj të rehatisë, me që kjo është diçka krejtësisht e re. Në ditët dhe javët në vazhdim, ju sfidoj të provoni ushqim ndryshe e të krijoni shoqëri me njerëzit me të cilët kur nuk keni menduar se do të bëheni shok. Duat ju sfidoj të përdorni zërin tuaj. Nëse jeni nga personat e qetë, sfidojeni veten të flisni. Nëse jeni nga personat që ju pëlqen të flisni, sfidojeni veten të ofroni hapësirë personave të qetë në mesin tonë. Edhe pjesëmarrësit e konsiderojnë këtë kamp mundësi të mirë për të njohur me vajza të reja dhe kultura të ndryshme. Kam e ndihmu për shkakun gjuhën tem që kam me anglishtën që kam me perfekcionu ma shumë, kam e ndihmu me kontaktu me vajza tjera që janë për vendeve të ndryshme, edhe kam e ndihmu me mësu shumë sen të reja dhe me më qelë shumë rrugën të ardhën tem. Është hera e parë që kam dëgjuar për Kosovën kur aplikova, është mirë dhe ndryshen nga SBA-ja, vinë nga New Jersey. Këtu në Kosovë ka shumë hapsirë, kualiteti o aerit është shumë ndryshe, është më i freskët, është diçka ndryshe dhe mirë që ndodhen në një ambient të ri, të përjetoj gjëra të reja, të takoj njerëz të tjerë dhe të përjetoj kulturë të re. Mentor të këtyre vajzave do të jenë përfaqësues të kompanive të ndryshme si NASA, Microsoft dhe shumë kompani të tjera me ndikim në industrinë amerikane. Sot i hapi punimet seminari 38 ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, ku jam mbledhur studiues të shumtë nga vende të ndryshme të botës. Seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare është një ngjarje shkencore, kulturore më e madhe dhe me traditën më të gjatë në Kosovë. Është themeluar 45 vjet më parë nga profesorët e Fakultetit të Filologjisë dhe që nga atëherë është referenca kryesore e studimeve albanologjike në botë. Drejtori i seminarit, Shkumbin Munishi, tha se seminari si vjetmë, sikurse edhe 37 edicionet e kaluara, është një hallk tjetër në zinxhirin e një tradite albanologjike të nisur këtu e 45 vjet më parë. Edhe si vjet, seminari ka arritur të mbledh dashamirë të shumë të gjuhës, të letërsisë, kulturës e historisë shqiptare nga shumë vende të vëllëtër të botës, duke vazhduar kështu të jetë ngjarja më e rëndësishme kulturore e shkencore në hapësirë shqiptare. Këtë vit ka pasur dashamirës të shumë të seminarit nga shtetet e ndryshme të botës, si nga Rusia, Çekia, Serbia, Gjermania, Holanda, Italia, Bulgaria, Slovenia, Turqia, Rumania, Letonia, Holanda, Ukraina, Macedonia, Suedia, Finlanda dhe Kroacia, të cilët kanë shprehur dëshirën dhe interesimin e tyre për të marrë pjesë në edicionin e si vjetëm. Lindita Rugova, dekane e Fakultetit të Filologjisë, theksoi se ky seminar për 45 vjet tradit ka arritur të afirmoj gjuhën dhe kulturën shqipe, ku është bërë edhe vlerë dëshmuar në ndërkombëtare. 45 vjet më parë, pas organizimit të seminarit të parë ndërkombëtar të albanologjisë në Prishtinë, Fakulteti i Filologjisë, si organizator kryesor i këtij aktiviteti të madh shkencor dhe kulturor të albanologjisë, do të vazhdojë të frymojë me produktin e tij më cilësor dhe më me vlerë, të dëshmuar ndërkombëtarisht.
sesionet shkencore, referimet, tryezat shkencore, ligjëratat e veçanta dhe kurset e gjuhës shqipe, aktivitetet kulturore dhe argëtuese janë shtyllat themelore që ne e konsiderojmë pjesë të programit të seminarit. Një fjalë rasti ka mbajtur edhe rektori i Universitetit të Tiranës, Mynir Koni, i cili ka shprehur kënaqësinë që Universiteti i Tiranës bashkëpunon në mënyrë të vazhdueshme në realizimin e këtij seminari, duke kontribuar në aktivitete të ndryshme. Është kjo periudhë kohore 45 vjeçare ku elita e studiuesve të kulturës së gjuhës shqipe kanë bërë të mundur ta mbajnë gjallë dhe të kontribuojnë fuqishëm në studimin e kulturës tonë shqiptare, duke i dhënë dhe duke bërë më të ndjeshme problematikat shqiptare, duke ndërkombëtarizuar ato në aspekte të ndryshme. Seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare do të jetë i hapur deri më 30 gusht. Prokuroria e specialës së Maqedonisë Fatime Fetaj nuk tregon nëse distancohet nga shefja e saj Katica Janeva. Kjo e fundit, duke u thirrur në autonominë e PPS-s, e refuzoi si të pabas kërkesën e avokatit Elenko Milanov, që Fetaj dhe prokurori tjetër Gavril Bubeski të përjashtohen si përfaqësues të lëndës Titanic 3. Prokuroria specialës Fatime Fetaj nuk tregon nëse distancohet nga shefja e saj Katica Janeva. Kjo e fundit, duke u thirrur në autonominë e PPS-s, e refuzoi si të pabas kërkesën e avokatit Elenko Milanov, që Fetaj dhe prokurori tjetër Gavril Bubeski të përjashtohen si përfaqësues të lëndës Titanic 3. Po, dhe për atë kërkesë u vendosë, do të thonë nga ana e kryeprokurorës, që unë dhe kolegu Bubevski të vazhdojmë të jemi prokuror në këtë. Kjo nuk kupton që ju akoma vazhdoni të punoni në autorizimin e zonjës Katica Janeva. Absolutisht, ajo është ende e kryeprokurore në prokurorinë speciale. Shka i siguron publikut kjo që lëndët nuk janë të kompromentuara, edhe këto tjerat? Çdo lëndë që e kam punuar unë, do të thonë, është e pastër dhe në asnjë moment nuk mund të llogaritet se është e përzier me diçka që është kriminale apo të jetë diçka e dyshim në një mënyrë. Kështu që për atë lëndë që kam luftuar 3 vite e gjysmë ose më tepër, nuk e jap, do luftoj deri në fund. Distancoheni nga Katica Janeva? Jeni distancuar? Dhe Fetaj? Kërkesën e tij për largimin e dy prokurorëve nga Titanic 3-shi, avokati Elenko Milanov e bazoi në atë se brenda PPS-s kohëve të fundit ka mos marrëveshje. Bazirëm në to është të postet konflikt në interesiv me tre, postet një dërëzbiranje, postet okolnësti ko ishtë të nesa këmë dhe krajle gjojë. Kajë më si të vise poznat i vojavnosti ko ishtë izlegoj votekot nominata të një dola, shto gospodjata Katica Janeva i në izimite polnomoshnici, odnosno licava koji što go zastapuvaat predmetot tvo, sudnica, smetam da imaat konfliktni interesi i ne možat da bidat ponatamu zastapnici i treba da bidat izemeni. Refuzimi kërkesës së Milanovit nga ana Janevës, si që tha dhe vetë gjykatësja Maria Kletnička, tani nuk përbën penges për vazhdimin e procedurave. Gjykatësja gjithashtu theksoj se kërkesa për përjashtimin edhe të Katica Janevës nuk korespodon me dispozitat ligjore, me gjithat të shtoj se të njëjtën do t'ja dorëzojnë organeve kompetente. Lënda Titanic 3 vazhdon në fazën e dëshmive. Kjo lëndë është para fjaleve përfundimtare dhe aktgjykimit. Trupi gjykue sot refuzoi kërkesën e avokatit të akuzuarit Ismet Guri që një ekspert i jashtëm të bëjë ekspertizë nëse në nënshkrimet e procesverbalit, mbledhja dhe vërtetimi rezultateve të votimit të 2013-s në Çajir janë të falsifikuara. Pas këtij refuzimi u propozua marrje në pyetje të akuzuarve Eju Palimi dhe Ismet Guri në seancën e radhës që do të mbahet më 26 gusht. Përndryshe, deputeti BDI-së Eju Palimi dhe zëvendësdrejtori i DAP-it Shkup, Ismet Guri, akuzohen se si anëtar të Komisionit Komunal Zgjedhor në Çajir, në zgjedhjet lokale të 2013-s, kanë shkatruar materiale zgjedhore, duke ndikuar kështu mbi rezultatet. Në kineman Cineplex, sonte jepet premier shfaqja e filmit Shpia e Akës. Shpia e Akës mund të tingëlloj si emri i konakut të një familje patriarkale, por në fakt, Shpia e Akës është një shtëpi e vendosur në mes të një vendi malor, në të cilin jetojnë 5 gra, të cilat bartin me vete traumat e luftës në Kosovë. Se cili personaj në këtë film ka një rëfim unik, por është fati për bashkët i këtyre grave, a i që i lidha to edhe më shumë e njëra tjetrën.
Të gjitha janë të dhunuara dhe janë të braktisura nga familja. Shtëpia e tyre vetme është kjo strehimore në të cilën kalojnë jetën duke pritur ditë më të mira. Krahas 5 grave, burri vetëm i shtëpisë në film është Aga, i cili portretizohet nga aktori Arti Lokaj. Ai mëson serbisht nga Zdenka, një grua kroate në mënyrë që të gjejë babain e tij, për të cilin mendon se është hero dhe i burgosur në Serbi. Rreth këtij filmi dhe gjithçka që prezanton ai, u fol sot në një konferencë për media. Regjisorja Lendita Zeqiraj, duke folur rreth filmit, pohoi se idenë për realizimin e tij e ka gjetur tek realiteti në të cilin po jetojmë. Inspirimi është Kosova, se unë jam lindë e jam rritë këto, kështu që s'ka ka tjetër përveç përvojave, gjanave që çdo ditë ishe, gjanave që na rrethojnë çdo ditë. Aktoria Shengyl Ismaili, e cila portretizon jetën e Kumris, një grua e dhunuar gjatë luftës në Kosovë, e cila është njëkohësisht nëna e Agës, deklaroi se të qenurit pjesë e këtij filmi ishte një eksperiencë shumë e mirë. Ismaili foli edhe rreth lidhshmërisë të personazhit të saj me personazhet e tjera në film. Spaku, unë mendoj që për këto personazhe që janë brenda filmit nuk e shohin si burgat shtëpi, po përkundrazi. Ndërsa aktoria Adriana Matoshe, e cila luan rolin e Lumës, foli për vështirësit dhe momentet e bukura që kishin pasur si ekip gjatë realizimit të filmit. E mira e krejt kësaj është që kemi shku në gjirim me qefin matë madhë. Ka pas rast kur na në ora 5 mëngjesit nështë ta jemi konë në set, po krejt u konë ashtu lezet, knaqësit, e pika një kafe, sajnë po e dishim që kemi me hek te për shumë. Filmi Shtëpia e Agës, pas prezentimit të suksesshëm që kishte në festivalin prestigjios të filmit Karlo Vivari, sipas producentit Bujar Kabashi, do të ketë një rrugëtim të gjatë në disa prej festivaleve më të njohura në Evropë dhe më gjerë. Rrugëtimi i ardhshëm i Shtëpisë së Agës fillon veç në shtator. Janë diku rreth 35 festivale që i kem të planifikuar. Filmin Shtëpia e Agës për 2 javë rresht do të mund ta shikoni në Cineplex. Këtu e përfundojmë edicionin 21 Live News. Për më shumë informacione klikoni në adresën tonë të internetit www.21.tv. Mirëmbëjtje.